Kështu të gjithash. Rama tha i gjë që donin ta dëgjojnë dhe ata. Madje Rama bëri një gjë tjetër. E pregu Trumpi në telat e prokurorit Jack Smith. Kjo është patjetër. Ta themi të vërtetën. Meqense unë e konsideroj që ti je i kujdesshëm, nuk je selektiv. Meqense po flasim për fjalimin. I pa 2 qëndrime, 3 qëndrime jashtëzakonisht të forta. Bie dakord me shumë mira. E para nuk ishte veç për atë. Ishte për bordin e pacin dhe OKB-s. Gjë tjetër. Në flasim vetëm për Kosovë. Po jo gjë tjetër. Pa atë gjuma ty më burrë dhe tash. Mo jo më gjë tjetër. Jam dakord me vëlla, po ta analizojmë Jo nuk jam dakord, po shikoj fjalimin tënësi. Batoni dashur. Blendi nxori këtë kontekst dhe tha Batoni ka bërë të shkrim për këtë kontekst, apo jo? Ne analizojmë atë gjë. Jo më jo për këtë fjalimin. Po Blendi e lidhi atë që the ti me çështjen e Kosovës, apo jo Blendi? Me çështjen e Thatchit. Po pra. Se ngelëm këtu. Tani Batoni po e bën holist, po në rregull të diskutojmë. Në rregull, vetëm po të them se çfarë është e rëndësishme. Ai në fjalim, po je i kujdesshëm dhe ndëgjon vetëm sa si tha Trumpit, ai njeriu është në burg për shkak teje. Dhe kjo është e fortë. Kjo është e fortë, se ai është nisë të ty me në shkruar. Por jo se e futet ti, e futën të tjerët kundër teje. Tani po del përballë. Ai thotë që do të dëgjoj Trumpi. Ja se duhet fushë Amerikanin dhe 3 elemente, mos flas ato për Thatchin. 3 elemente në fjalim janë të forta, më shumë se ato që i kam përmendur. Janë tezat janë të forta, janë forta, por nuk duan kur ajo të madhe të fuën. Po e kritikojmë se nuk i tha gjë që nuk do të dëgjonte ai. Unë ti edhe Redi afrohemi se Kaliqin s'kam nevojë se ky e ka detyrë. Por jo, unë them vërtetën Baton. Ti opozitar, rregullosh. Fitim. Baton, para 8 vitesh kur në intervistë me ty Edi Rama ka thënë për presidentin Trump. Hajtohem. Një sekond. Po, që ka është thënë. kërcënim për botën dhe për marrëdhëniet Shqipëri-Amerikë. Ka pas bole? Kur e dha këtë deklaratë? Po, ka pas bole. Atëherë ka pas bole. Pa merak. Po, ka pas edhe atë. Shumë mirë. Ka pas. I kishte edhe atëherë. Po, dhe atëherë. Po tani ka prapë tani. Ka thënë 180 gradë ndryshim. Para punës, kur je në politik. 180 gradë deklarate kur kundër. je në politik. I qëndroni Edi Rama asaj deklarate? Nëse se kupton. Po të ketë tope, ti qëndroj asaj deklarate. A më dëgjon tash? Ti qëndroj asaj deklarate. Se ai asaj deklarate i qëndron politikën që po bën. Mora atëherë Si vi politik. Ideja saj që se në kohën kur ishte. Atëherë ne jam dakord që deklaratën nuk ka kontestim njeri për deklaratën bim dakord. Tani Baton që ta shpjegojmë. Belinda, ti çfarë po thu? Jemi gjithë që biem dakord për një gjë dhe po vazhdojmë. Ne s'biem dakord për çështjen e Batonit. Ka apo s'ka? Batoni ka hap debatin pra. Do vetëm Baton, ja ta mbaroj. Jo, e para punës, nëse ti mendon që në politik do të jesh i shtangur, dhe nëse e dhon një mendim nuk duhet ta ndryshosh, se ke kuptu politikën. Jo, duhet të jesh koherent. Jo, që të kesh shtyllë kurrizore në politik, është vlerë mendoj unë. Në një moment që të jesh koherent në qëndrimet e tua, është vlerë. Paqes për shembull. Po që ta ndrosh nga halli 180 gradë qëndrimin tënd, po pse? Ta qush Trumpin turpi i civilizimit botror, kërcënim për marrëdhëniet. Po pse mos ta ndroj? Dhe tani ti lutesh. Po pse mos ta ndroj? Ti kërkosh ndihmë dhe ti përmendësh një prokuror që e ka sulmuar që shumë mirë e ka bërë, po e them edhe një herë. Por mbasi ke thënë këto që ke thënë për Trumpin, kjo pastaj nuk është as karakter, as dignitet dhe as të kesh këto që thua ti që i ka. Përkundrazi, pikërisht se nuk i ka, bën këto pirueta edhe këtë baton që bën. Për deklaratën nuk ka asnjë kontestim. Jemi të gjithë dakord. Kontestimi vetëm vjen me opinionin tënd që lidhet me ka apo s'ka. Në parim për deklaratën s'kemi kontestim, më lidh pak me Neritanin në Washington. Neritan, nuk po të pyes ka s'ka, se s'po e hap debatin. E para si u duk deklarata për Thatchin, po them dhe drejtues të tjerë të UÇK-s në fjalimin në bordin e paqes, dhe si e komenton ti të gjithë, po themi, praninë e tij aty? Neritan, një pyetje kam, bën para se të fillosh. Atë debatin që kemi pas para një muaj, kur të kam thënë që nuk do të ketë më shumë se 10 ose 12 vende në themelimin e bordit, që është informacion, a pajtojmë ju, une apo jo, me atë grupacion, ose me atë grup shtetësh, është çështje tjetër, mund ta flasim. Doli e vërtet, për ty edhe për Artanin e kanë. Dakor. Në rregull. Tu nuk ka ndonjë gjë, domethënë, shikoj. Herë të më thonë që janë vetëm 10 deri në 12 shtete. Okej, janë 24, 26, nuk ka rëndësi. Nuk janë 24. Nëse shikoj e bordin e themelimit, edhe shikoj e kam listën këtu. Po hiç keq e shikon. Po unë isha në rregull.
26 vende... Unë kam qenë me këtë tezë. Shiko, kjo se mund të them. Zoti Rama bëri mirë që e përmendi. Në fund ditës kishte një audiencë ndërkombëtare dhe e përmendi. Po përtej kësaj nuk është ne gjithmonë merrem me fjalime historike, edhe fjalimeve normale pa ndonjë ndikim të madh, i themi fjalime historike. Ndikimi një fjalimi matë sa Johon bën, sa i ndikon ata njerëz tek cilit i drejtohet. Po të vëshre nuk ndikoi askënd, edhe nuk Johone. Jo pse ishte gjë e gabuar, shumë mirë ka bërë, shumë mirë që e ka ngritur këtë çështje. Kjo çështje kërkon veprime të tjera, zoti Rama mund të ketë pasur mundësi për të bërë dhe veprime të tjera. Përdori këtë moment, nuk ka asgjë të keqe dhe nuk dua të komentoj për tek kësaj gjëje, po njësoj si them, nuk dua të komentoj më tepër, nuk besoj se duhet të vazhdojmë të diskutimin e këtyre heroizmave të mëdha që bënë udhëheci tan kudo, ju tregojnë botës vendin, ngrejnë gishtin, mbrojnë të vërtetën, është një mendësi e tejkaluar. Politika moderne funksionon pak më ndryshe, edhe kur do të mbështetesh çështje të caktuara dhe kur do ndikosh njerëzit, mënyra se si bëhet është pak më ndryshe se sa me to fjalimet historike që udhëheqësi on vetëm në një forum ndërkombëtar ngre gishtin dhe i tregon botës këtë dhe atë. Kështu që sa më pak të kemi nga këto lloj sjellje, për mua aq më mirë është. Por thash, kjo është një çështje që nuk ka rëndësi, biem dakord që mirë bëri që ngriti, sepse pati një farë vetëdije. Por tek sa më që më pyete, nuk është se ky takim i bordit të pagë solli në gjë të re. Domethënë si para si mbrapa nuk ndodhi asgjë fare. Ishte diçka që nuk pati asgjë të re në takim. Ishte një ngjarje personale e presidentit Trump, i ftoi të gjithë, ishte gjithçka ishte Trump, emrat poshtë Trump, institucioni ku u mbajt ishte Trump, u fol për atë Trump, të gjithë e lavdëruan, nuk pati njeri se lavdëroi, ai lavdëroi, u mburrën, u bën, në fund ditës nuk është se pati në gjë të re. E vetmja gjë ishte që u deklaruan fondet ishin mbledhur, që dhe kjo është deklaruar 2 ditë më parë, pas pati asnjë gjë të re. Që një ngjarje e cila pavarësisht se sa e madhe u mundua të bëjë, që një ngjarje pas rëndësie dhe nuk dyshon asgjë, as për Gazën, as për Shtetet Bashkuara të Amerikës, as për Shqipërinë, as për Kosovën, për asnjë gjë fare. Po për raportet e Ramës me SBA-n, Eritan, sepse vazhdimisht toko që nga ardhja e Trumpit në krye të Shtëpisë Bardhë është thënë që raportet e tij me SBA-n kanë qenë të vështira, nuk ka arritur të sigurojë asnjë takim në nivele diplomatik, domethënë që nga po flasim Rubio, zëvendës presidenti apo presidenti, ka pasur një ftohtësi, u tha që në Davos nuk shkoi, ndërkohë është ftuar në mbledhjen e parë të bordit paqes. A ka një ndryshim në raportet e tij me SBA-n apo thjesht ka qenë një rutinë? Se ata mund të ftonin presidentin për shembull, siç bën me Kosovën. Okej. Shiko, po bëj dy komente për këtë gjë, pak më të përgjithshme. E para punës, marrëdhëniet midis administratës amerikane dhe qeverisë shqiptare në një farë mënyrë janë ku duhet të jenë. Po marrëdhëniet e ngushta, Shqipëria është një vend i parëndësishëm nga pikpamja e politikës jashtme amerikane. Presidenti i Amerikës, kemi diskutuar edhe këtë gjë, presidenti i Amerikës apo sekretari i shtetit nuk i bie kurrë të merret me Shqipërinë me përjashtim ndonjë rast ku mund të ketë një krizë në Ballkan. Sepse kjo është rëndësia e Shqipërisë, është gjë e keqe dhe e mirë ti është vend i vogël. Kështu që në këtë lloj kuptimi, ajo që ne kërkojmë që zoti Rama apo kushdo që jetë kryeminist i Shqipërisë këtë një marrëdhënie personale me presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës është një egzagerim i peshës dhe i rëndësisë që ka Shqipëria. Natyrisht që zoti Rama ka pasur një marrëdhënie të privilegjuar me administratën e shkuar për shkak të personelit që ishte në drejtimin e politikës jashtme amerikane. Pra për arsye personale, po thoni ju, jo për arsye të peshës Shqipërisë. Për arsye të lidhjeve personale që ka pasur, për arsye të lobimeve të caktuara që ka pasur, për arsye të një pjesë të afërsisë që ka pasur me shumë nga personazhet, por edhe në përgjithësi me qasjen e tyre, zoti Rama ka pasur një akses të privilegjuar të paktën tek Departamenti i Shtetit. Por kjo gjë ka ndryshuar. Pra ajo që ka ndryshuar sot është kjo gjë. Krejtësisht ka ndryshuar krejtësisht personeli i politikës jashtme amerikane. Për shumë vite, do të them 2 dekada, politika jashtme amerikane është dominuar nga ajo që quhet shkolla Clinton-Obama. Pra gjithë njerëzit të cilët kanë dalë nga qeverisjet e Clintonit dhe të Obamës kanë qenë ata që kanë sunduar diplomacinë amerikane, Departamentin e Shtetit dhe një sër institucionesh të tjera, të cilët ndikojnë politikën e jashtme amerikane. Po them, Antony Blinken, që ishte sekretari i Shtetit, James O'Brien, që ishte numër 1 për përgjegjësi politik për gjithë ambasadat në Evropë dhe në Euroazi. Vetë Nuland, e cila u atashua me të majtën në vitet e fundit, Yuri Kim apo Donald Lu ishin të gjithë pjesë të njëjtës shkollë, Obama, Clinton, të cilët përqafonin kishin qasë të caktuar dhe ishte një rreth diplomatësh dhe drejtuesish, të cilët ishin shumë afër lidhjeve që ka zoti Rama përmes lobimit dhe lidhjeve personale përmes personave të tjerë që ai ka pasur.
Dhe nga kjo ai ka përfituar, ka qenë i privilegjuar dhe ka përfituar. Kjo lidhje sot nuk ekziston dhe me të drejtë nuk ekziston. Sot gjithë kjo elitë politike apo diplomatike në Amerikë është zhdukur me ardhmën e Trumpit, së pari, pra zoti Rama ka humbur këtë akses me administratën, sidomos me Departamentin e Shtetit, që nuk e ka më, e para, e dyta është që politika jashtëm amerikane ka ndryshuar rrënjësisht. Nëse për shumë dekada ka qenë demokracia dhe prapë demokracisë ka qenë prioriteti i politikës jashtëm amerikane, sot nuk është më fare. Marrën zoti Trump ai ka thënë prioriteti i Shtetit Bashkuar të Amerikës është siguria e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe interesi i Amerikës. Dhe marrëdhëniet ne mbështesim demokracinë kur duan vetë vendet të mbështesin demokracinë. Po ajo që ka rëndësi për Amerikën është marrëdhëniet me ne, dhe kryesisht marrëdhënie ekonomike. Nëse vendet bashkëpunohen me Shtetin Bashkuar të Amerikës për marrëdhëniet ekonomike dhe për sigurinë në botë, ato janë të mirë pritura. Por nuk ka një nxitje më nga SBA-ja për demokracinë, për drejtat e njerëzit në vendet e ndryshme të botës. Dhe kjo është e qartë. Dhe e treta është që fundit që i ka prishur punë, po themi, zotit Rama, është që është bërë prioritet e emigracionit dhe lufta kundër krimit të organizuar. Këto lloj ndryshime, pra të personelit që ai kishte akses të privilegjuar, të politikës jashtë amerikane që është larguar nga demokracia drejt sigurisë dhe interesave ekonomike, dhe fokusi tek lufta kundër krimit dhe ndalimi i emigracionit, e kanë vendosur administratën amerikane në një pozitë krejtësisht tjetër me qeverinë shqiptare. Ka më shumë kritik, ka më shumë presion, pikërisht për këto gjëra që unë thash, sidomos lidhje me krimin. Kjo është situata. Zoti Rama është përpjekur për të krijuar prap akses privilegjuar përmes lobimit të këtyre gjërave, nuk e ka këtë akses, me të drejtë nuk e ka dhe s'ka pse ta ketë askush, dhe Shqipëria është një vend i vogël dhe pretendimet që udhëheci tani në Rajkëm dhe sa mund tule me udhëhecin e Amerikës çdo ditë apo të flasin, duket një pretendim i tepruar.